kërkuar. Qytetarët e Lezhës kanë dalë sërish në protest në mbështetje të kreut të bashkisë Fran Frokaj, i arrestuar me akuzën e tjetërsimit të tokave. Në ditën e tretë të qëndrimit të tij në ambientet e policisë Lezhë, tubuesit pretendojnë se arrestimi është i motivuar politikisht për të denigruar imazhin e kryebashkiakut. Politika është kjo. Ma sot kemi vetëm për të gjerë i fije Dumazizit, Dumazizit populli shqiptar ka vetëm një fije floku. E këtë fije Dumazizit që kemi na, kemi vetëm sa për me qënë prezent këtu. Ki është fotë i pa drejt të mrena, është bindje politike, nuk është qëtër gjanë. Fran Froku nuk ka hake hile, nuk pas hake hile, atë e loftonin mrena. Hile në ka Edi Rama me kompaninë e vetë, me Samir Tahirin në gjanë, që shkoto a pake birocat në spitala që. Ajtë rije mirë, e më të merret me kryetarin e bashkisë, kryetari i bashkisë, anë qytetari më i rregullt më thot menja i Shqipnisë. Jo i Lezhës. Se një ta vota i ka marrë me djersën e ballit i ka marrë. Nuk i ka blesë, i ka blesë Edi Rama. Mes protestuesve ishte dhe kreu i PD-s Lezhë Paulin Marku. Ai tha se mbështet drejtësinë, por jo atë të njëanshme dhe politike. Ne jemi pro drejtësisë, Partia Demokratike ka shprehur hapur që këtij veni për 27 vjetësh i mungon drejtësia. Por ne kërkojmë drejtësi jo të njëanshme. Kërkojmë drejtësi ku të gjithë profesorët të cilët abuzojnë me ligjin, abuzojnë me çdo lloj drejtimi i cili është kundërshtim me ligjin, të jetë para drejtësisë. Unë besoj që arrestimi i kryetarit të bashkisë së Lezhës është aksion i parë politik që bëhet në Lezhë kundra demokratëve për të nështuar Partinë Demokratike. Vendimi për rivlerësimin e masës së sigurisë ndaj kreut të bashkisë Lezhë Fran Frogaj është hyrë për mëngjesin e së hënës. Gjykata do të vendosë nëse kryebashkiaku do të jetohet në gjendje të lirë, apo masa për të do të vijojë të jetë arresti me burg. Prokuroria pritet të zgjerojë hetimet për përvetësimin e mbi 235.000 metrave katror tokë në zonën e quajtur Rana e Hedhun. Burime pran organit të akuzës thanë se hetimet do të shtrihen edhe në zona të tjera bregdetare të Shëngjinit, por edhe në Velipoj të Shkodrës, ku dyshohet se ka pasur abuzime me titujt e pronësisë.